Po çfarë vendimi ka morë në gjikat Ebu Musa Ashariu dhe Amr ibn As? Kja është vendimi vërtet që është morë prej Ebu Musa Ashariu dhe Amr ibn As. Nuk është vërtet që i kanë shkarku prej detira Ali ibn Abi Talib, po ato kanë rënë dakord që Ali ibn Abi Talib me kënë si kur që isha. Se kanë diskutu çështjen e khilafet, por për çkak se nuk kanë pasën kundërshtime për khilafet, çështja mbicet e Osman. Për këta janë bledhë me dhonë vendim. Ka dhonë Amavija ngel në Sham, ashtu si qanë. Ali ibn Abi Talib ngel në Kufa, khalife si kur që shash. E çështjen për mbytësat e Osmanit ja kthejmë ehlu shura të mledhen një këshill prej anës Aliu përfajtësus dhe Muavijës të takon t'i qesin para gjikatës dhe të gjikohë. Kë është vendimi që është marë në gjikatën muajnë Ramazan vitin 37 të Hijrit, dhe janda Ebu Musa Ashariu dhe Amr ibn Asi të knaqur me këtë vendim dhe gjikat, dhe nuk ashe vërtetër kejt ajo e cila flit. Mirë po, kush pengoj të realizohet ki vendim? Ato që penguan të realizohet ki vendim kanë qenë khawarijët. Pengues që të realizohet vendimi dhe propozimi i Ebu Musa Ashariu dhe Amr ibn Asit. Për këtë arsye thamë se khavarijët, pasi që u pajtun erdhën Kufe, majti një ligjerat Ali ibn Abi Talib, ato u patën ullë në skajnë të gjamiës dhe janisën me bërtit dhe me thonë inil hukme illa lillah, i takon gjikimi vetëm Allah. Ali ibn Abi Talib e tha një fjallë të artë që e shënoj historia dhe shpesherë përdorët njëjta intrigë në mesin e muslimanve. Tha Ali ibn Abi Talib kelimetun haq ori dhe bihal batil, fjallë e kanëshme dhe vërtet me vend jo të dur, në vend jo të dur. Tha fjallë e vërtet me qëllim të keq. Ali ibn Abi Talib me gjitha ta tha xhamit s'ja ndaloj, nëse zhvillojmë luft dhe fitojmë plaç këte luftës, ju japë mihise edhe juve si kur që e shpëndojmë prej neve, pra ju konsiderojmë pjesë tonë. Dhe për deri sa nuk bani qregullime, nuk derni gjak të muslimanve, nuk ju prejkë mi ju. Mirë pa ato su pajtuan dhe dulen me një vend që e quaj Nehrawan. Dulen këtë vend dal nga dal, thua co ka qenë numri 6.000 apo 4.000, dulen dhe nuk u pajtun me Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib i lanë venin e tyre dhe tha jeni të sigurt, nuk ju shpallmi luftë derisa mos t'i shqetësoni musliman, mos t'i frikni musliman, mos të plaçkit një musliman dhe mos të vra një musliman. Mirë pa ato nuk ngellëm me kaq. Kaloj pranatinve një sahabi i ndershëm i quajtur Abdullah ibn Khabab, Khabab ibn al-Arat. Khabab ibn al-Arat është njëni që e ka besu për nga mërë në lau prej të parëve në mek. Pa ata Abdullah i gjali ati duke kalu me bashkëshortën e vetë, dhe ajo ishte shtatë zonë, kaloi pran khawarijt në Rawan. Ato e morën, e uzërpun dhe ndalun dhe i than se kemi ndëgju se e lavdron Ali ibn Abi Talib dhe Osman ibn Affan. Kurse Ali khawarijt e nxershin prej islami dhe Ali ibn Abi Talib, Osman ibn Affanin, Aishën, Zubejn ibn Avamin, Talhën krejt, ata që i kanë prezentun betejen e devët, krejt musliman,
i nxemshin pe islami që spajton me mendimin e tyre. Jo veçkat, po dhe gratë e tyre i nxemshin dhe fëmijët e tyre. Dhe kanë dëgju se Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat e ka lavdru me një vend Ali ibn Abi Talib dhe Othman ibn Affanin, e sollin Zhak Khabbab Abdullah ibn Khabbabin dhe i thojnë na tregote një hadith që e kanë dëgju prej pejgamberit Allahut. Ai përgjigje dhe thot e kam dëgju pejgamberin Allahut i cili ka thonë në kohën e sprovave dhe fitnëve, ai cili është ul është më i me vlerë dhe më i mirë se ai që hedh. Ai cili rrin shtëpinë e vet është më mirë që ai del pi shtëpinë e vet. Edhe duke kalu thot e njëni e mor një hurm tokë e hangët e ku që qun ato për mi kokë dhe thonë e ki hongën një hurën të uj, e ki bo halal, ka gjuna i ma. Gjeri sa kalum thapan një derit, edhe njoni jam shoj me shpa. Edhe ato që në kom thanë, shko mer halalët pakuja se kin gjuna të ma. Tha Abdullah ibn Khabbab, u që dita me këto njerës. Thash a që kalzoj diçka që janë gjuna ma i madhë që e banë dheri tash. Tha kalzojna, tha ata që po ma bani mu. Po ma dërë një gjakin tim, s'po ju dhina. Pse ki onge një urë, po për mendon se ki i një gjunat mam. E prunë në afërujit, ja e kën kokën, dhe mbytën, jo viçkaq? Po dhe, ja qajtën barkin, gruës Abdullah, ja në zërën fmin, dhe hedhën deti dhe mitën gruën e ti. Kër ndëgjoj Ali ibn Abi Talib, për këtë krim që e banën, shkoj dhe i qaj lajmë dhe dorëzoni mbicat e Abdullah ibn Khabbab. Jo përgjigjën i thanë, na krejt e kena mitë, dhe me mujtë me arrit të koka jote, ta bojmë si ati. Për këtë arsijem, Ali ibn Abi Talib e pa të arsishme që të pregaditët dhe të balafaqohet me to, nga se dhe pat ndëgju hadithet për nga merit Allahot, se kanë me dalë disa njerës të tilë, e në inshallah, ndërsin arshëm, do të shohmi se si reagoj Ali ibn Abi Talib, dhe si përfundoj çështja e tyre, dhe si përfundoj gjithashtu Ali ibn Abi Talib, dhe pse s'u realizu propozimi Ebu Musa Ashariut dhe Amr ibn Asi, dhe çka ndodhi pas kësaj, që i paralajmëroi pejgamberi Allahut, ka me ndodhë,